E kam njohur që kur kam ardhur. E nuk ishte njëri problematik, ishte zatorist, njëri i daluar, me gruan që kam njohur unë këtu ka qenë normiste, dhe fëmijët që ka papur ka qenë të regull. Ligu, me rëpash. Për sa vite që ka ikur në emigracion, nuk e di si ka qenë puna, për mua ka qenë njëri respektuar. Pas periudhës që u largua, u rikthye më këtu për të vizituar fshatin? Jo, iku një pjesë në Greqi, pastaj u kthye në Elbasan. Puntor, njëri ndershëm, zetorist me mua bashkë ka punuar. Kishte ndonjë problem, ishte problematik i dhunshëm? Problem familjarët në punë të brendshme nuk pëtë isha unë, po ka pasë problem familjarë. Dhe këtu se gronë e parë e shkëputi.